Në kalatat e portit të Durrësit po përpunohen sot pesanie tregtare me rreth 10.000 ton mallra. Sipas autoritetit portual të Durrësit, dita ka nisur me pesanie tregtare me rreth 9.010 ton mallra dhe 450 njësi me kontenier. Një anije me 1.435 ton mallra është në proces, 4 anije me 7.557 ton mallra dhe 450 njësi me kontenier mësohet se është në pritje për orët në vijim. Me vënje në funksion të sistemit operativ online Navis 4, ofrohet një standard i ri pune në fushën e përpunimit të kontenierve në portin e Durrësit, që është më i madhi në vend.